fort? Po si, tash i qim, ja. A si fort, qa pyti është bërë? A ja fut lapën? Po sa, pëllon gjo pa bërë? Bobe! Super pilla? Unë me super pilla grizëm, në grizëm unë me bjëtë shire. E goza. Shire gozën, shire. Shire gozën, atë shire. E shive? Shive jërë, jërë, po goce asaj. Shisha goce pa. A disi më famu? Po gjagji. Po tek jeta jote për ty. Do të kam jetë, o gjagji. Do të goca? Tre vjeqe, ka paga ekstra unë par vjeqe. Je more e shova në rina shkritoshë. Po jërë se unë da prej buri bje higur në Itali, jërmi. Kam blyt në bëhë farë, jërmi. Higur në Itali, shiu modrë një modrë buri tuj në telefon, ja kam modrë. Vesh për këte shkurt nga fej kam donë. Që moshe, që moshe. Votër shqirit mutit ta, katonari mutit. Po këmë janë i shkërdu, talë të kujdo nëjme mo. Unë erë në Shqipëri për pushime, a i të më dalë me pida i za djeshë. Ka pasportin e Facebookut e shkruja saj gocës e pam bu me këshin nejnë hotel me ta, kështë e shkije në falja fala. Kur thatë pak, peske nuk i sa tjetër. A di se si e në gjenje me fol? He? A di se unë përshdo këm dalë në portale krej. Kam pushtu këtë portale t'i ku shqif, shak, grat e motrat. Si portale? Në portale kam dalë në Instagramin, Facebookin, pith, nëndër s'yre. Tu vëllë me, të tje unë në vëllëgjumi se s'mi lëngë. Ti kesh t'i gjona në Terezi. Të lesë zotan prej shtë Terezi në Morbun, gjo mu qatë famon. Jore, jore. Sa vjesh jeti kam eksperiencu. Unë jam, jam. Pila, i vrawa i qi urok. Pa ta shi që taksi ati o karë. Qa i flotër të në zërë? Toqë? Për zodën. Kure do hape qeshe o dashvite, e ha! Iste një janarje, e ha! Gratë të janë pila modrë më vaqë. Po kanë përpushi gratë morë, majmen nga unë. Majmen, urdro. Berisha të regonë momentin kur hakla të bënë frit në drapojë. I tjetë gjitha mërë. I kanë bërë frit në drapojë. I kanë që fjallë mërë dukë gjallë. Bërë thonë unë me kurva, që marrë në kurva të kohë. Morë më morë në gojë qëtu për qeve, këto më prishin qëtu. Në gojë qëtu për qeve, këto më gojë qëtu, më gojë qëtu. Ta morë në gojë. Që e bëtë mëtë që gjëmë, sa e dugo. Qa e hukë? Ku e të rrugës? Mere i dhëmë. Edo. Qa ka e? Pa lek, pa gjë, a? Mëtë që gjëmë, pa i pagu i 50 duro që të të nënë. Ke ka në mëdhe që? A gjëmë, a ka e? Qa fëgjë dhe i sa herë shi ku shi? Me qenë për të rëzija, tre herë, po? Shi tre herë, a? Dë herë, tre herë. Shi fort? E sa herë shi e vëni me dëshmë ushtru me shi? Ta mori në gojsh. Ha? Shi tre herë, a? Dë herë, tre herë. Shi fort? E sa herë shi e vëni me dëshmë ushtru me shi? Hak shakarin. Ku që është taj mëtë shi, fësharë, dësh me ndaje. Se ndao, a? Gjullë mërë, po si me ndare, zho me ndao, ndaje ta jore. A e me t'kallu që dësh ne të këput. I ndaje ta jo, ku gjithë e morë më të mire, dësh shirë mundi, drejtorë shkollaj, shakarin. A si me është në i dek në i gjojnë? Qa dek shme s'kam dhe vëtë mëtë. Vë që shi e vëni, a? A jo vëtës, për. Më këmë do femër më botë ma shumë sajtë. Sa herë e ke shi? E ha, sa herë. Sa herë së kam shi. Kam më në të këllishtë.